Hyrë mbrëma. Pushime në Ksamil. Pa dyshim, kjo është një nga vendet më të mrekullueshme të rivjerës shqiptare. E bekuar nga Zoti si një nga vendet me më shumë ditë me diell në gjithë Europën, për natyrën e bukur dhe plazhet piktoreske. Së fundi është përfolur në media të ndryshme për çmime të larta, cilësi të ulët të shërbimeve, e cila përkthehet në një rënje të numrit të vizitorëve, por nga kompleksi Orange ne do të vërtetojmë të kundërtën. Na ndihni. Mirëmbrëma, si jeni? Mirë se erdhët në Orange. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit. Çfarë bëri një emigrant të kthehet nga Amerika dhe të investojë në vendin e vet? Atëherë neve jemi tre vëllezër. Ëndrrën e kam pas kurrë doherë të kthesha përsëri mbrapsht te vendi tim për të bërë diçka me punën e të dy vëllezërve të tjerë të mi. Realizuam të bëjmë një night club për argëtimin e natës në Sarand. Është një nga klubet më të njohura në Shqipëri dhe në Ballkan, Orange Club. Po bëm Orange Grill, që ka pizza, a fast food Miami style. Të sillim diçka ndryshe në Ksamil, nga gjithë të tjerët që janë këtu, një ambient të këndshëm, të bukur, edhe Orange Lounge, që është ambienti ku ndodhemi tani këtu. Kam pas një ëndër për veten time të kthehesha në Shqipëri dhe të bashkëpunoja me vëllezërit e mi për të bërë diçka të bukur dhe diçka të veçantë në qytetin e Ksamilit për gjithë njerëzit që kalonin dhe të ishte një ambient i këndshëm, i bukur dhe i veçantë. Dhe gradualisht kemi bërë, fillimisht kemi hapur fast foodin, pastaj në lounge dhe kemi hapur dhe lokalin e tretë vjet, është në anë të detit, Orange Beach Club. Si duket ky sezon në Ksamil? Ky sezon për neve është sezon shumë i mirë, është bërë një anti-reklam për qytetin e Sarandës, Ksamilit, besojnë gjithë jugun, por unë mendoj se është e kundërta. Neve kemi pas një sezon shumë të mirë derim tani. Çmimet kanë qenë më se normale, me 10.000 lekë mund të hajë një person të kënaqet. Ambienti këndshëm, njerëzit janë shumë të gëzuar, s'kem asnjë ankesë nga askush. Mendoj ndoshta është bërë anti-reklam për qytetin e Ksamilit dhe të Sarandës. Arkitektur mahnitse, një stil ndryshe nga çka kemi parë, surpriza pa fund ka Orient, cila do të jetë surpriza e radhës Melsi? Planifikuam për këtë vit të bëjmë një diçka të veçantë që s'ka bërë njeri deri më sot në jug të Shqipërisë. Në stadiumin e Sarandës, në gusht 7, po vinë nga 4 artistët më të mirë, dy shqiptarë dikrek, për të argëtuar të gjithë qytetarët e Sarandës, gjithë qytetarët e Shqipërisë, turistat njëkohësisht nga Greqia dhe vendet e ndryshme. Orange po bën një investim shumë të madh, një reklam shumë të madhe në vendet e ndryshme të botës për këtë event që do bëhet në datën 7 gusht. Cilat janë përshtypjet më mbreslënëseve të vizitorve të huaj dhe cilët vizitor nga cilat vënde frekuentojnë më shumë këtë vend dhe qëfar i bën të t'i kthehen gjdo vit këti vendi? Është një surpriz, unë personalisht po vi herët në mëngjes në orën 7-7 e gjithëm dhe kam dëgjuar nga vëndet të ndryshme që nga Kina, Amerika, Argentina, nga të gjitha vëndet e botës dhe të gjithë janë shumë të kënaqur me ambientin, me këtë bukurinë natyrore që ka falur Zoti këtij qyteti, Ksamilit, Sarandës dhe perlat e Shqipërisë që ndodhen, janë shumë të kënaqur dhe të gjithë e kanë përshtypjen të rikthehen për herë të dytë dhe të tretë të vinë në Ksamil. E bën arkitektura të kthehen, çmimet, shërbimi cilësor, çfarë e bën më tepër? Apo bukuria natyrore? Unë mendoj e para është bukuria natyrore, që ata duan të rikthehen dhe të kalojnë pushimet e tyre këtu. Njëkohësisht flas për pjesën tonë që të lokaleve tona që neve kemi, me argëtimet që neve ju afrojmë atyre që nga bukuria e fast foodit, bukuria e lounge-it, bukuria që është në Saran, Orange Club, argëtimi për natë me këngëtarë të ndryshëm, shqiptarë dhe të huaj, dhe Orange Beach Club që është në anë të detit me pishina dhe me një ambient shumë të këndshëm. Çfarë do t'i thonit rrjeteve sociale apo mediave të ndryshme që bëjnë një anti-reklam ose nxjerrin të vërtetën, se ndoshta ka edhe biznese, të cilat kanë çmime të kripura, do thoja, çfarë do t'u thonit ju për Orange, për kompleksin familjar në lidhje me çmimet dhe shërbimet dhe standardet e shërbimeve? Neve të tre si vëllezër kemi standarde, përpiqemi me standardet më të mira, me trajnimet më të mira për punëtorët tan, për stafin ton që neve kemi tek të katër lokalet. Servisin, cilësinë e gjallëve, çmimet,
dhe ata atmosferë që ata të ndihen sigurisht në shtëpitë e tyre. Kështu që tek neve shikoj mënyra të ndryshme nga klientë që janë shumë të kënaqur dhe por vinë për herë të dytë dhe të tretë dhe vinë çdo ditë përderisa janë këtu në Ksamil të hanë një vath ose të vinë te plazhit tonë ose te lokalet tona. Dhe ju thom ju uroj të gjithëve të trajtoni të gjithë turistat sikur janë njerëzit tuaj, fëmijët tuaj ose prindrit tuaj që ata të rikthehen përsëri tek juve në bizneset tuaja. E jani ta shohim të vërtetën. Hello, where are you from? Italy. What's your name? Atia. Where are you from, Atia? Bari. Bari, well done. Nga kraja Ulqini, nëse dini Mali Zi, nga Mali Zimi. Pa tjetër që e njofi Mali në Zi. Apo kënaqen në kësa mil? Shumë bukur, kemi kënë në Ulqini ka për disa dit, edhe këtu nga duke shumë a bukur se Ulqini, por... Si ju duke në shmime të në kësa mil? Dere tani shumë mirë, shumë në regullë. Nuk janë shumë shtrejt, por me kohën të shohim. Uroj të kaloni pushimet të mbara. Po kaloni këtu në Ksamil. Faleminderit, mirë, mirë. Na vim nga komunja e Stogut, Kosovës. Si po ju duken pushimet në Ksamil? Shumë bukur, shumë bukur. Keni ardhë familjarisht? Kemi ardhë familjarisht, kom marrë me vajzat, me të shoqer, së bashku. Është hera e parë që vini në Ksamil? Ksamil është hera e parë, une, të vajzat kanë qenë edhe për para. Po ju si ju duket Samili? Mirë, faleminderit, shumë mirë. Çfarë ju bëri të ktheheni sërish në këtë vend? Bukuria që e ka. Where are you from? Spain. Oh, it's our second day here. The place is nice. Everything is the weather. It's everything good. And we went to the Bora Bora beach and everything. So we are enjoying Albania. Why did you choose to visit Albania? Because I don't know, because I think it's trendy now in Spain, a lot of people is coming here, so I think it's trendy. Kjo është viti dytë që unë punoj ke Orange Club. Ju falenderit për ardhjen tuaj këtu, për intervistën tuaj që bëhet për pjesën e Orange-it. Ju uroj të gjithë shqiptarëve, Samil jotëve, Sarand jotëve, gjithë shqiptarëve në mbanë në Shqipëri. Sezon të mbarë, të lumtur, të gëzuar, të kenë kujdes me turistat, t'i trajtojnë ata sikur janë pjesë e familjes të tyre, t'i ikin të kënaqur nga ky vend dhe ta thonë të njerëz të tjerë që po shkova në Shqipëri dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur, shumë e mirë, që nga çmimet, serviset dhe atë ngrohjen t'ja japin atyre që të vinë përsëri te ambientet e atyre. I wanted to tell to every single tourist enters Albania, welcome to Albania, welcome to Saranda, welcome to Ksamili, welcome everywhere in Albania. We're great people. We want to make sure to treat you the way how we want to be treated. Have a good time, great food, enjoy this beautiful gift from God Albania has. Have a great vacation, Albania. Thank you. Pushime të mbara dhe gëzuar nga Orange Ksamil. Faleminderit nga familja Orange. Kompleksi Orange, qendra aventurës, rinis, sportit, plazhit, është ndërruar vitin e fundit në një destinacion turistik jo vetëm veror, por edhe dimëror. Është kënaqësi të prezantojmë në përshpërimin e detit këto peizazhe mbresëllëse, panoramike, ku deti unifikohet me qiellin në perëndimin e diellit, ku dita i lëvendin dritave shumëngjyshe të Orange, të cilat përqafojnë rinin. E ku ka më bukur, ata janë frymëzimi, ata janë hardhja, e ufori që të zgjon. Unë të them se duket si një konkurencë e shëndetshme mes trinomit hyje, hën, ndriçim spektakolar i Orange. Nëse dëshironi pushime të shkëlqyera, me çmime të voliçme, shërbim cilësor, vend ideal për t'u argëtuar, e gjeni në Margaritari New Girl Shqiptar. E jani në kompleksin Orange, dhe përjetoni imagjinën e netëve të paharrueshme në tingujt e zërave më të njohur shqiptarë.